Kërsisni gishtat qafën apo duart, ja çfarë do të ndodhë pas disa vitesh. Dikush mund të besoj ende tek miti se duke kërsitur gishtat, do të kemi më shumë shpenzime, apo se edhe parat mund të na mbarojnë së shpejti. Por kjo është thjesht një legjendë vjetër që nuk ka lidhje me atë se çfarë ndodh kur nyhet kërciten. Ka njerëz të cilët nuk munden dot ta shikojnë dhe as ta dëgjojnë dikë që pa dashje mund të kërcas gishtat, mund të lëviz gjurin apo qafën të cilat shkaktojnë një zhurmë paksa shqetësuese. Por çfarë ndodh me nyjet tona kur i kërcasim dhe a është kjo një shenjë keqe? Kërcitja e herpasesh me qafës apo gishtave të dorës supozohet se mund të bëhet shkak për zhvillimin artritit më vonë. Por në fakt, zhurma që dëgjojmë nga nyjet tona ka të ngjarë të jetë për shkak të lëvizjeve të kockave njëra mbi tjetrën. Kështu, muskujt tendosen duke u bashkangjitur me kockat. Në vitin 2015, një grup shkencëtarësh nga Kanadaja përdorën rezonancën magnetike për të hetuar mekanizmat e kërcitjeve të nyjeve, dhe ata kanë arritur në përfundimin se kërcitja ndodh si rezultat i formimit të hapësirës fluckat e lëngut sinovial, një substancë që gjendet në zgarvrat e nyjeve. Ky lëng ka qëndrueshmëri të ngjashme me të bardhën e vezëve dhe funksioni i saj është të reduktojë fërkimet gjatë lëvizjeve të gjymtyrve. Donald Unger, kurioz për efektet afatgjata të këtyre kërcitjeve, ai deri në moshën 60 vjeç ka kërcitur vetëm gishtat e njërës dorë dhe në fund ka rezultuar se ajo është në gjendje normale, si dora tjetër.